Kam thënë nipit kujdes, drejtohet se m'bje qika poshtë se isha vetëm. E s'ishte kurkush i shpis to. Vetëm vajza, nipi, i thëm kujdes drejtohet, mos dalin vajza më ra për drejtare është jashtë. Se të bjen edhe, ma ka hedhë bile edhe një macë. Ja kam pru një macë, e ka marrë zgjit drejtaren macën për drejtare. Edhe tash kam frikë se mos i fiksohet, që t'jam se fëmija është, i kam thënë kujdes drejtare daj, se dhe vjen vajza poshtë. Edhe kam marrë këto, dhe më thënë, është krejt hymja vetëm. Edhe më thoni mu, a tuta e roni? Ua. Që që bëjnë memen, ma? Si të? Koka je këtu daj? Okej, shifi drejtoret, ha? Jo, ha, po kujdes. Pasha shpirtin e një motrës si e kam 6 mujsh në varë, e një ati babe, si e kam varë. E kam pas për fëmin, mos më ndalë për drejtare fëmija, o vlla. I kam thonë nipi, se 10 vjeqa. I kam thonë daj, shifi drejtaret se der vajza, hipte drejtarja me stole, me gjana, me u kap lule, me pa jashtë, se ka, e ku dion se si mund. E ju më thuni mu kam frikë, unë e keni po me kam frikë. Po si pas kam unë frikë, më va. Po s'keni, po si kush në shtëpi më shkakson del vetë të dera çdo ditë 3 deri në 5, më keni jashtë e dini të tonë. Po çdo ditë 3, të në ora 3 deri në orën 5 më keni jashtë. Po pse s'më rrehni? E kam primen, më ç'lidhje ka frika këtu më shok. Po ju lutem shumë bre, mos e fut një katër burr. Ja e burr. Ja i thashën të krarë. Frikë për çka më shok, se s'kam nevojë me pas frikë, se s'i kam të kujtë bëjt. Po do rri peshkeq. Po do të, do të, do të, do të, do të, le, kur të vinë folim, kur të vinë folim, kur të vinë momenti, okej, ndoshta do më rrajnë, po ku di unë më vonë, nuk e di. Po më frikë s'kam. Po dhe ndoshta si qëtu ti kanë për të më rra, jem dakord, o, va, e, ku di dhe në, o, ka përbin shabota. Po që kuj hak si kam hi, edhe kuj tela si kam prek, amo, le të vinë, po dhe të vinë, po këtën pusho, se për momenti s'ka ardhi, hera se besoj se do të vinë, se jam, se bëj, se kam bo venin, po edhe që se ndoshta dërkush do me e bo, po e bo venin, le ta bojnë, vlla, po dhe të bojnë, më dhe gojën të paktën. Kur ta bojnë, atëherë thuj hema, atë kam pa thonë, apo që du unë, që du ishte. Pak vështirë jam me të thonë drejtën. Jo për gjë, po jam drejt Zotit, jam drejt Zotit. Për Zotin e madh, 10 vjet me 10 me 10 vjet i përballon. E përballon se dini si e përballon, jo se më ka se kuptoni shumë mirë, se të një Zoti. Mo rrini më shok, deri se të e, vinë lene tani. Jo atës, po jep një koraj aty nëse e kanë hangër, e tre, thonë, këtu i bon kam të një telefar ordinerit. O kusha, rrini burr. Nuk e kam sha, mor, mos e pa qa familje, nuk e kam sha gjesin, as e kam ironizu, as tall, as me viktimin, as me familje, as me mos e përmeni, mos e ma lodh. Pasha shpirtin e babit të Sandra s'e kam sha s'u ofendu unë kam qesh për Jozin kur i kam thënë pse s'pe sha Jozin a ke byth me sha Jozin ka thënë jo se më rrej Jozi atëherë kam qesh unë rreni ju lutem mos më bani jeni mos më bini në qafë për Zotin e madh unë e di se s'keni mujt kurrë me m'ul as keni për të m'ul po nuk m'ulni mu me qeso gjana se e njoh veten e din tanë publika se s'janë kënë e vërteta. Jo, jo, e dini shumë mirë, si ta vitin 800 që ju ka sha Kozaku, i kam thonë Kozakut mos e shaj. Mos e shaj. As Gjozin, as kërken, po në që se ke byll shaj Jozin, i kam thonë, jo Gjesin, se sa Gjesi për të sha. Sa djalë moderne, nuk ja vlen, nuk është për këtë punë. Edhe kam qesh kur ka thonë, jo Jozi më rrej, e kanë bashkangjit, tak, ja u qita originalit. Gjithsesi, unë nuk, nuk e vras trunin për çka thoni, për Zotin. Unë jam në vete jam mirë, ndihem mirë, nuk ma nin mu çka më thoni ju. Vër mor për Zotin e madh çka duni. Sa për unë jam puani me qesh që kemi me që tash ma qunën që unë Aroni i thot kontroll drejtarët. Nipit me rujt drejtarët. Unë i tham me rujt fëmijën më shok. Se dhe, mujet e shtëpisë kur din po moment i ruj unë. Jam i vetmi mashkull në këtë shtëpi. Tash paktën vlla 22 vjet. E ruj vetë familjen teme. E di si e ruj. E më dekshin të rëpje 200 me kenë për 2000. U shfarosi, e dini shumë mirë. S'ka rasti për familje, ju dini shumë mirë, për një shame, ju kom fut kap në futboll. Jo, të të, re, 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 vlla, re, re, dhe një fjalë. Nuk njifem unë se shaja se praj personi, njifem si djalë se rrinë punë të veta. Ajo, ajo, në të kush është ai burrë, si afrohet drejtari, jo të taronit më, për të kërkuj, pas unë mos më një afrohet në kërkuj drejtari të kujt më shumë. Unë njonit i kam hi në shpi, në tonë të tiktokerëve edhe nuk i kam hi si me dhunë. Njonit, tonë tjerët i kam prit te dera kur kanë dalë i kam kap. Njonit i kam hi në shpi, është e vërtet, midis Serbisë i kam hi në shpi. Po i kam hi, e kam marrë te, te makina, me ka me gra me fëmijë, kur kam bo mijëra kilometra, shok s'kam desh me mu kthy mrapa, e kam marrë, kur ka ra, si ka ra në gjë, i kam thonë, okej, okay, s'prek kush va, E kena hi mrena, e kena ba dy muhabete, si që janë kenë mu ba, e më ka kërku falje, nuk e ka prek kush. Shnet, as s'e kam prek me gishta dorë, sa është si të ulet burri të kryet në tavolinë, e, e gra fëmija aty s'e kam prek. Mos më bani mu ironi tani muhabete, ku i hin n'shpi ti, kur kuj, as ma të marumit në botë se hin n'shpi. As ma të marumit më shok në botë. S'mun i hin n'shpi, jo mu, po kur kuj hiç, ti s'mun, as unë e dikuj tjetër. Jo, jo. Po nese. Ani bra, nese. Aroni ka frik, i thot nipit hap ruj drejtarin. Po i them ruj mëse bjen fëmija marr qorra, mër. A kom ruj për fëmin mër, por dinera. Me me Pa bre. Në qoftë gëzu une, njashtu ma kthef zotin familje teme. Edhe në qoftë se si një gëzu, njashtu në qoftë i gëzu ju, për me bo video e meme, sene, njashtu ja kthef zotin familje tuja. Së më gëzu për vdekjet kërkuj, shaka se më bo ironia se nuk kam qesh kur ka tut me sha gjestin, atë jozin. Po hajt më se dini shumë mirë, po ku po ku rroti ju vërteta, ju s'doni të vërtetën, ju doni argument, doni kështu. E keni bo film, e keni bo kinema, o vlla, keni bo kinema. Mu s'e kam lënë hall, më e kam vënë detyronin me më mbrojt. Se unë s'kam qef me fol për atë pjesë fare, shifni mër memet. A i keni syt në lullet ballit, o po kanë bo, kanë shku, keni shku mijëra shqiptarë të bo Big Brother, o bo. Qysh të rreshti i parë, kur rrinë familja deri në fundit e kanë bo një mijë sa telefona në varrim. Ama ju lutem, a mu doni më fol për moral, ju lutem shumë. Unë as s'ja cenoj kuj familjen, as s'duroj. As s'ja kam cenu, as s'ja kam duru kërkën. Po nuk e di unë a videot kanë ashtu, mund me mirë mund të flasi Aroni se unë se më kanë çu video, po e ka parasysh nuk. Mu, mu më doke që Greca e ka nis keq qët punë. S'di gjë o vlla, për zotin e madh Aroni s'ka fol për kërkën, më shok unë kam qesh për Jozin e për ironi e ti se do të ke Ja, po nese, pa, ja. Se shumë video modifikohen, a kuptoni, po... Po shok e kanë afru, qeshmen, unë e kam qitë krejt videon publike. E kanë afru më shok qeshmen te, ku i kam thonë për Jozin, unë pse s'sha Jozin, jo ka thonë rrej. Atë e kam qeshun, pse rrej. A nisë. Gjo pak o vlla, valën të gjithë. është një situatë e keqe vlla që ma mirë gjykoshi njani, se thash, po shkum ma gjatë, dhe dalin dy nga Shqipëria, dhe e fëtë A më gjetë Adnanin? Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, komandant. Tash të orë dhe Adnani. Po bu. A një mirë si. U arën, u bëlli. James Bond. Si ka lënë. Si kam të hafat mirë. Po Fabio, vazhdo ku ki e tani kysh në unë. Dhe jem. Turp për faqja zezë. Turp për faqja zezë. I djes në ata kote me folë, e s'kishte hy akoma në të ujë, ta qifsha, ta bafsha. Kura mos kemi luftë nuk e dim. Nuk po e marr vesh këtë punë. Pak respekt. Shanje sot atë gjestin nëse keni inat. Shanje me rregull nëse keni dal nga një familje edhe hasë me pas tjetrin pa kalu 40 ditë s'ke pse me e shaj as me e ofendu. E sidomos dikush që s'ju ka ba gjë. Që do një rap do, shtum TikTok, do një, jo rap, po degjeneru, do një të heq zvarr, e doni. E doni. Dilni folni për veten tuaj, dilni bani homoret e juja. Mos shani njerëzit. Për besë ti më ba me qanë jashtë. Nuk e kursej as jetën me të gjeste që keni ba dje. Me ju të heq zvarr mes qytetit, me ju pa këtë qytetit. Isha të bërë edhe të video të tjera simit, qysh mërë i thoshit bravo ti, se nga aty u nes komplet situata, pastaj doli njani, doli tjetri, dhe ne shqiptarët jemi gjithë kështu gjatë nxehta, nxehna shpejt. Kena vazhdu mu nxeh shpejt në për internet, se për të përballë pa burra nxeh. E mos Hiqeni ato, hiqeni ta që shajnë fëmijët, hiqeni ta që shajnë fëmijët, ku ç'është? Mos rrini të fol me komente, po kur ta bëj gabimin Fabio, mi shku Fabio s'ke shtëpia, e mja kap veshin, e mja rrotullis në ato. Vëlloj saktë o Fabio, shyqyr për Zotin na i kena traditën më të mira në botë. E këto tradita në kohën e fundit ose në këta platforme janë zbe. Qa kjo punë, qa kjo punë, vlla? Të gjithë s'kam desh me folë se nuk ishte fut në dhe djali, turp më. Edhe për aty, Fabio, është për keqardhje, din kur hup jetën një fëmijë. O vlla, po nuk ka faj djali, nuk ka faj naj krim, edhe krim me pas bo, vdiqen. Po qaja është e Fabio, po kur i kom pa, unë dashta e bona një video me shpreh ngushllime familjes, me shpreh ngushllime këtë popullit, po kur i pash sa njeri shku në vërrim atje edhe kishin bo video të hjekra, Fabio, se tash thënë që për thonë ka bo dhe e lash krejt. Për Zotin e madh. Po, se vlla se ke me marrë me bo diçka që direkt po me bo në për famë, bo në për ta. Edhe për që ata. Arsyeja është se na si shqiptar duhet me solidarizu me secilin viktimë edhe Duhet bë diçka tjetër, duhet bë një rregull të tutje, që nëse një në Tiranë e bën një gabim, e shoh Kosovës, mungajnë e me rraf në ato plazhes vet, apo në Tiranë me rraf venqe, me shkel me këmbë, me bë gabimin, jam Kosovë, mungajt ju të Kosovës e me rraf, me shkel me këmbë. Po, për Zotin. Qa është fe, jo Shqipëria, jo Kosovë, jo Veriu. Po Fabio, unë e menoj e Fabio se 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 duhet me pas gojën e vet për mos me bo gabime. Kupton? Po, po, unë jam nga pa hekrave dhe timave, se me qenë jashtë, do, ose një fare gjestin, vetëm për që ato gjona që kam bo, do i kisha të zvarrë. Jo, Gjoker, jo. Po Gjoker, edhe ju që po shkruani komente, të cili jep përgjegjësi për gojën e vet. Jo, Edhe për kërkoj shpirtin me edhe përgjegjësi personale me individin e ty. Me ty. Mu për vete më ka ardhë keq, Nuk po kam të problemi drejtë është unë se me fol për një komb, apo për një, për një fshat tjetër, ose për një rreth tjetër. Jeni çmen o njerëz, jeni çmen, jeni çmen. Ama mos e Kush e ka që të thuj, mbylle pak mikrofonin o, o, be, o, bar. Ha? Mbylle pak mikrofonin. Po, kush e ka që të Mirë e paska. Hape Fatmir mikrofonin që s'po s'po hapte. Hape James. Për të të bu një rregull se kjo iku. Bo. O moderator, Ne, bro. Mos lejeni njeri me sha të më qatore, mos lejeni njeri me sha të qatore. Ishte ne Besmirin o Fabiano. Vlla janë të prit Adnanin, se nuk zë ma. Dhe të vjeri Adnani, O Fabio. Mu më pëlqen, mu më pëlqen reagimet e Fabio, po nuk më pëlqen reagimet kur bohen vetëm për njerëzit famshëm. Mu më pëlqen reagimi kur i ka dikush 50, 70 në vorrim edhe në shkuar që po ka res mja qind derën apo. Se ata që s'janë famshëm ata s'do të mi respektu në asë popull. e zotën unë e ti jena mrapa hekave, kemi që me ba, me na vra dhe babën e nanën, s'kemi që me ba, mrapa hekave. Da që Pasha janë Zot, njerëz, pasha Zotin e Fabio, edhe mu më ka dek, edhe mu më ka dek baba në burgi gjysa, gjysa s'u kam shpeng ngushëllimi. E kam vazhdu lojën. E gjoni e Shqipe, ju thu nesër e bëni gabim, Po njerëz, e jeta. ma leni mu gabimin, Po, dhe do me që ka thënë, fol, mos ditë ti po kush do që ka tjetër, folin, unë të keqes nuk i them të mirë. Problemi është nuk është mirë fatkeqësi edhe ata që që e kanë bërë meme, edhe ata që janë ty përdor këto meme në tradita shqiptare kur u dek dikush edhe nëse u kon i keq, në thojza, kam pas durim edhe nëse u kon bele e ka prit derisa u krye pomja, derisa e kry dosen. E nuk është mirë me me shfrytëzu rastin edhe me me veç me qit diçka për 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 për, për klikime, se i kam pa në Facebook edhe në për portale në për kanal. o vlla, Është pak e rëndë. për shpirt, për shpirt, do që kam të faqe memesh, nuk i kush janë, duhen ndjek nacit. Po Duhen- më se se kam fjalën për ty, po e kam fjalën për krejt komplet. Jo, jo, do që kanë të faqe memesh, duhen ndjek nacit, nacit duhen ndjek, të betuar. Nacit do një ndjek. Dalqa për kësaj dere, të është kollaj me u kap një nuk merret kush me një. Nuk merret, është kollaj fare, fare me një. Ta dini si punë. Një ëndërr e kom pa unë, vëlla, e s'di. Nuk është nuk, nuk është mirë se s- mas pari s'na ka vije, dhe pa, pa marrë parasysh. Na se cili të neve e dina se kufini jonë është i qitën të padrejtësive, neve s'na ka do zoti, jenë mënu me na do, po jena bashku. Ta dini mirë se ju që keni faqet e memeve, jeni kollaj me u gjithë. Po nuk merret kush me ju, që ju jeni më belaja e madhe, shtu në për internet jeni ju. Ta dini, o bastarda. Ju që bani meme, që i modifikoni, jo tha ky, jo tha ai, ju ke çuna që bëjnë meme, bëjnë gallata, I postojnë videot qysh janë. Po ju tjerë, është me va shi themelet e shpisë. Me atë qitë Thuj Bekim, fol. Thuj Bekim. Këtë, këtë sherrin qëtu e keni pru ju të meni. Pa vra meni me sherr. Pa me postoni video, postoje komplet realitetin. Direkt, edhe mos them që jeni ju ato shumica njerëzve me që keni atë 30-40 adresa, edhe zëmë ka po pak vetë mirë tani, vini më ngacmoni si e si, që ta them diçka të më kapi screen record edhe ta postojsh. Që ju mos pafshi di, deri më 7 breza, mos pafshi. Ju që boni që ato me me, ditë bardhe mos pafshi. Po ju bravo qoftë se unë jam akoma këtu. Ku ta kaloj pak derën, ma seriozisht do merrem me ju të memeve, sa me do tipa shumë TikTok. Ma një me që të fjalë, se këtë nga ju kanë. Sa fiton më të qikë sa 20 euro, 30 euro. Ajde më se po t'i gjuj unë, po t'i gjuj Bali, po t'i gjuj Aroni, po t'i gjuj Fatmiri. Po më shpif diçka që fut burrat më sherr. O, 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 kopila, o laskar, o të degenerum. Pak respekt, or, pak respekt. Pak respekt, or. Për një euro, mund të vriten burra, më. Po si su vjet turp me postu meme për një njeri të vdekme. Që inshallah u raftë nesër në familje. Ju vdek, ju vdek ma i miri i familjes, inshallah. Për zotin, inshallah është i fundit. Inshallah, inshallah. Inshallah është i fundit që bën aksident. Nuk besoj, një sekonda. Unë nuk besoj në Zot, se me pas Zot, Zoti va shi robt të shtëpisë ju të parëve, nuk ju kishte punë fare në këtë botë. Po Fabio, unë para dy dita, tri dite e poshtë James Bondi se e kish qit atë djalin që ka bë aksident. Edhe bash e ngova me vëmendje, theke runu pi shpejtësisë se që theke 300 herë mundesh me migro kerët, për një herë mundesh me pas një aksident edhe mundesh me kon fatal. Edhe këto senet aksidentit, Zoti mos e sprovof kërkon, po është sikur sikur puna e burgit, është një kom brenda, një kom jashtë. Fabio dhe ai që vozit, Ja sun kur vje, ai që vozit sot veturë ose motor mundet mi.